Përshëndetje teleshikues të nderuar. Një fjalë urt popullore thot, uji që rrjedh edhe pihet. Që do të thotë se jemi gjithnjë në gjurmën të folklorit dhe traditës sonë kombëtare. Edhe kësaj radhe ne kemi ftuar dhe kemi turbuar një grup folklorik të mrekullueshëm, të cilët sonte do të na kënaqin me këngat e tyre të bukura nga thesari in folklorik i Asajane, nga ana e Deçanit. Pra, teleshikues të nderuar, në kthehen Enver Muluka, Neim Shkreli, po ashtu këta dira pësot të mrekullueshëm do t'i përcjellin me instrumente folklorike me violin Gjemail Berisha, e një vnjëra pësot i daluar, pastaj me def e kemi edhe Emrush Demirin, dhe me harmonik kemi Fadil Vilën. Pra edhe njëherë ju falenderoj dhe ju përshëndes nga zemra që pranot të jesë në tjenë misafirët tonë në këtot, sepse me dëvërten në e kini zbukuruar. Them në e kini zbukuruar sepse si duket nga Kosova po, mirë po kemi nga Deçani, kemi nga Peja pra nga Rugova, kemi nga Gjilani, kemi nga Zhegra, kemi edhe nga Hani e Lezit, që do në të thotë, është një laramani jashtëzakonisht e bukur. Kemi edhe nga Tetova. Po kemi edhe nga Tetova, po. Ne do të mundohemi teleshikues të nderuar që këtë emision të ndajmë në dy pjesë. Në pjesën e parë do të bisedojmë me rapsodët nga me Enverin dhe me Naimin, ndërsa pjesën e ditë do t'ja përkushojmë një emision të veçantë edhe rapsodit tonë të mirënjohur nga Gjilani, rapsodit pra Gjemail Berishas. Ne tani bisedën në fillim njërë do të dëgjëm një këngë të bukur folklorike nga Enveri dhe nga Naimi dhe pastaj do të filloj me bisedat tona këtu në otë.
Në falënderi shumë, unë në kisha pas dëshirë që për fillim të tjo pjesë ju vinin nga Deçani. Po. Edhe disa këngë që i dëgjojmë dhe që i dëgjojmë në vazhdim të tjenë nga Deçani, por fillimisht për ju një pyetje si zakonisht ju bëhet këngëtarëve rapsode të ndryshëm, për kur keni filluar dhe a e keni trashëgim atë këngë apo si edhe deri që ju të bani një rapsod një mrekullueshëm i kësaj në tjere. Po, spari ju për kësaj, për emisionin e ju i shumë, dhe ju qmoj i shumë, sepse do shta të thëmë që folklori e ka majt gjallë shqiptarin. Do të thëtë më folklori jemi rritë, dhe folklori këmë thonë dhe këmë mendue që e ka mbajt atë pjesën logistike, kurse ne i kemë përgatit poplin për gjitha etapat. Me folklor, pra kemi majtë trashëgim gojore, brez pas brez i trujtuna. Do të thotë që i kemi dhe e mundu me ekzekutu dhe me regulu sa kemi ujtë programin dhe folklorin. E kështu që i e filluat? Une, si fillestar, kom qenë, kom pesi i vogël. Pesi i vogël jom frimzu me kongë folklorike, do të thotë në moshën 7-8 vjeqare dhe aty të mas, por ndasë ma kom fillu dalë para 14 vitesh, pe shkollës mesme, kur isha në pej, do të thëpë e atëherë që të kemi fillu që nësë shumë di kom dëgju kongë për i Bajrush Dota, ato e kom pas ideal gjithmonë, qamilin e vogël, këta kanë qenë frimzus të mi. Dhe për e atëherë që të kemi fillu dhe kemi pas punë dhe dasma dhe kemi pas etapat të lejlojshme. Kemi pas edhe ka pak në kanë gacmue, ka pak su kemi radika, ka pak sa kemi mujtë, sepse kemi qenë në atë kohë, në atë shtira, kemi hek kesh pak. Sigurisht. Edhe kemi arde i këtu, tash është liria, tash e festojmë gjithë shqiptarët, po marim frimë ma lirëshët, dhe ju përgjizoj, gjithë shqiptarët i përgjizoj. Shumica e këngëtarëve tani që janë, për shembull, janë hudhur këngës më të re, gjuesi, më bashkohore, edhe fundi dhe këngë të Tallavaje që u themi ne. Mirë po, në të anën tuj nga Deçani, unë e di se në Deçan gjithmonë e ka qenë një vatër e kulturës, një vatër e këngës popullore të mirëfillë Shqipe. Po. Tani, kultivohen këngë të tila? Po, shife, kultivohen, sidomos këtu, për para kanë këndu ata njerëzit që kanë ditë me këndu, herët. Tash jenë bo shumë po këndojnë, tash po këndojnë gjithë kushën këtë muziken ma tre. Besom, po atërë kanë këndu vetëm, me këmujtë shumë rallë këngëtarët kanë qenë, sepse kanë qenë shumë, do thonë, talentat kanë këndu atërë. Edhe që dashta të cek edhe një, si ne të rapsodit, kur s'kemi qenë, s'kemi lakmu shumë nga parja, nga leku. Tash e shohë krejtë në bas leku të ngojnë. Atër kemi dhonë ato që ka kemi do të thotë për i shpirtit, për i zemës, për i thërësit shpirtit. Dhe të kemi dashtë të tjapim atë traditën tonë, kulturën, këngën tonë. Po pra, ato kemi dashtë me ekzekutu në publik, por edhe dikon ka pas edhe si i kemi penguna. Po të regoj edhe këto, i kemi penguna me ato frimzimet baritore që i kemi dhonë tona. Po të qani si trev, ka qenë dërvishaqa, si frimzus, a i
edhe ka tjek. Frimzusi juj. Po, frimzus, dërvishasa, do të thotë ka qenë kantori Deshanit, po edhe Barjush Doda ka qenë atë regulatori folklorit pas ti. Që do në të thotë, to janë idoli ju, që ju po, erdhët deri në kërçka që dhe një rapsot i mrekullushëm. Ashtu, po tash, poble e vlerësot. Ne do të bashkëm e bisedet dhe me ju, po ta do gjemë tani edhe një pikë. Urnoni, një po, falem deri. Nëjemi është knajtësi kur shifet në mes di rapsodve bashkëpunimin që ata e kanë të lidhur në mes veti, sidomos kur di rapsod janë nga zonat të ndryshme. Ju nga jeni nga Shkreli i Rrugovës. Bashkëpunimi me një kolegë nuk është edhe aq i lehtë, për shkak se largësia e bën të veten. Rapsodët kanë nevojë ndonjëherë edhe të ushtrojnë bashkë, sepse dëshira e atyre është që sa më bukur, sa më mirë të dalin në ndonjë emision, ose edhe në një ndej, në një odë, duhen, sa do pak duhen të jenë të pregatitur. Ju, nga kur ju lindi ki bashkëpunim, ju jeni një moshe e mesme, dhe nga kur u lindi bashkëpunimi në mes jush? Unë i falenderoj për pritjen, për ftesën që na keni bërë, jam i lumtur shumë që kom mujtë me marrë pjesë në këtë tredhë t'juve. Unë e i vijë nga një tredhë e Malësisë Rrugosh, ku atje folklori është këndur rrallë, por aty ka qenë Lahuta dhe konga Malësorqe. Po si fëmi, kom nëjë me bari shumë. Edhe, barit, nështë edhe këtu nga ju mua dikush dele, qobani, thomë nga bari, ata e oqesin... Qobani. Kumbonë, në thomë, na nuk e di që thonë aty në qeshin të kugishave. Kumbona, po. Edhe, unë e risha me ata barit, kur ju më qauqishin, e të në ditën me ta tunajt e veç, a unë e pëse kjo po bjen trash, kjo po bjen hull. Thëjke se, k
Këto dy kumbozë i kemi, po as zonin njajt nuk hahen zonat me zeti, po i bi katunorëshi kështu. Po. Thike, po njona do të kënë zonin matë hullë, kënë matë rashi, zoni të ndem, ta shi thonë me shkullë, bjenë bashkë. Kombinohet, kombinohet ma bukë. Kombinacion i zonit. Po. Edhe unë në kom këtu për para se mu ta ku menderin, me disa djemë, dojnë shku në Amerikë, do anej, kur jo metë, një konë, unë jëmë pak majri, se në dhere pëse unë plakë, kë ka qenë një dashe me një kolegë vetin, në otë ti me rëgova tje. Edhe mu më shku në shokë të atje, edhe jo mulli, i kom bojë zmerë, si kur ju neve që për në abone, edhe e kom një gutë të kënu. Edhe, në gjyre në zonit tina. Edhe unë e kom ljohë në gjyre në zonit temë. Mas një kohë kjo ka shku shërbim në ushtarak, mas shërbim të ushtarak të kem pi kafe, kjo kishë nevoj për një njëri që i ka në gjyre si unë në zonit. Edhe unë në gjyre që i ka në veri. Edhe jem ullë kem bisedu, kështu që jem randu i di, e kem prëhu, a ka sukses, kem pa sukses, i ka 35 vite që bashkë punojmë. Edhe larkësia që ju e përmend, kur dy njerëz kanë vullnet, ose e do njëri tjetë, ose bashkëpunimi, larkësi, s'ka aty, afërsia, është shumë e afërt. Edhe kështu me ndrejnë që e vazhdojmë. Ne këndej nga Tetova, themi, është ban sebeb. Po, do me thënë, u ban ju darsma sebeb, ju sebe, taku, po, dhe, sebeb, sebeb, është, dhe u lindi po, bashkëpunimi. Unë e kom qenë si zmeqarë në darsë, me ndrejti kujtojtë në odëntime dhe knojke, por a ideali që kënoj ke me nëvej i pa dhe shtërgullimin familje, kështu që në veri kishë nevoj për një gjyrë zonit që e komune, po edhe unë kisha nevoj për një gjyrë zonit që kërë ndërë. Po, për para se me utaku dhe me lidhë bashkëpunim me Enverin, kishë ndo një kolegë, ndo një shoka po vetë? I kom pas, një kolegë, njëri ka shku në shtetet bashkëpunit të Amerikës, njëri indjeri ka vdekur në Norvegji. Edhe kur shku në ata u dargu, në kom vetë i pa shok. Edhe atëri në hullumti më sipër, unë e kom hullumtu më njërë sekrete edhe ndoshta nuk e ka ditë. Po edhe kish pas nevoj, kështu që gjatë një takimit kështu. Rrugova njëpet si vend ku rapsodët janë të mirëfil të si rapsodët që këndojnë me lahut. Po, ma zorë që dhe lahutën. Po, dhe zëri ytë është tipik, edhe pse ti këndojnë me qirteli, por i ka ngjyra tamam tipike të një rapsodi lahutarit, të një rapsodi lahutarit. A ke këndu me lahut ndë njëherë? Unë e kom provu me kënu me lahut, po ma shumë jënë kënë një dhonën me kënu me në vejnë me këto veglat. A qenë treve në tonë ka qenë një lahutar i ka vdekë. Edhe shahere kom një gu ato, e kom provu vetën kërë kom po që së muj mua frutaj. Nuk kom ujtë me vazhdu, një varësha bangroshi ka qenë atje nërkohë. Ska, kësos bëshe që do tjetë matë, pra ta unë e kom provu, kom pas mundësi, në ansambli më ka ndëfru, por me kom gjithë vetën rapsod, pëse e kom po të rësyshme që tjesh rapsod edhe një shkollë e kitë kryme, se qëtë dashma hengu, qëtë rrish me burrat më lej, të mësosh, edhe mu më ka përqy që këtë profesion qëtu edhe kom vazhdu. Jeni një duet i mrekulueshëm, për atë nuk diskutohet. Ne do të ndigjojmë një këngë në vazhdim dhe pastaj vazhdojmë me bisedën.
Të shikuar së ndërur edhe më të jemi me rapsodat, pra me Enver Mulukun dhe me Naim Shkrelin, dhe të vazhdojmë bisedën tani. Enver, si e me disponimin? Au pak, au qetsova, po? Po, i qetsume dhe kam ardhë. Pra ndaj edhe kënga dikun është shumë bukur. Po edhe kënga kanë qenë ndokut, mira i vlerëson dikush tjetër, po unë sigurisht. E kam ditë ku po vija dhe kam marrë shumë me disponim. Unë shpresoj që teleshikuesit ti vlerësojnë shumë bukur, sepse gjithë ne pas emisionit në menjëherë i shohim vlerësimet të nesërmen, apo me mesazhe, edhe shifret se me të vërtet me kemi të bëjmë. Neve na intereson Enver, tani si një duet shumë i bukur. Merrni pjesë në përdasma. Keni ftesa në përdasma, kërkesa në përdasma, në Kosovë, edhe pse jo edhe tutën e, se tash në basë të emisioni me siguri edhe këtu do të keni kërkesa, po bën fjallë më heret. Keni pas kërkesa në Kosovë edhe vendet tjera? Po, Jashar, kemi punë, kemi kërkesa, një farë forme karoa jo, farë, do të thëtë se po bën ndasmat, është ndryshimi, do të thëtë i ndasmat po bën në për hoteli, në për lokali, por mas shumë të vim në sofer në thirin shumë, është e veçantë në sofër, plus edhe në përdasme e bojnë në dasme në dilën, shkujmë në ditën, prapë shkujmë në hotel në Mramje, po ditën e bojnë në Oda, në për Oda të Burav, edhe aty jemi, do të thotë, ka punë, akoma ka punë, sidomos folklorin njën të e dashtë, tash edhe brezi ri dhe i qmoj shumë dhe i përshëndes, sepse historia tash edhe njerë është për cilë në telat të shiftenisë. Bile, unë e dashta me thonë dhe pak ma erët, ka qenë zërë për para me këtu, sepse na kemë fillu dasme në shtunën, në pra të dasma që në majtë, kemë fillu dilën, dhe i të hanin që është ty kula që i thuj. A shkënduar tërë natën, pas e njesëre ditën. Edhe pazërim, pa përpërcus, pa mikrofona. Dhe 100 vetë kanë qenë, dhe 300 vetë, kanë qenë dhe sa najtirim atjen duka qenë do poslomet të mëdhaja, o deshtë me murzu, kur s'kem pas mikrofon. Këngëtarët e sot që kanë aqë zërim të portë, sa nuk mund e shterish në restoran, dhe kur banë të ora 11, thot pak pa usë se jemi lodhur, ati shqipet se sa vlenë ata, vazhda. Ta shti, në shkem, nuk dojmë kërkon me në nëshmu, sepse koha, ta shpo thojnë, të t'jallojmë kohës. Jo, ne nuk i në nëshmujmë. Po themi se aqë vlenë ata. Ani, në regullë, ato e vlerësën dikush tjetër, po du me thonë, ka qenë ma e zërshme, po ka qenë ma e dashtun. Për se cilin njëri. Unë e di edhe tjetën, kur pas darë ke vishën edhe pej 4-5 fshatra me në ndëgju. U bashkojsh në që si nëzajke aj vendi ku rrishim. Do të thotë, do ka qenë një dashni edhe popli ka qenë ma i lidhur, ka qenë ma t'interesum. Ta është i, do të thotë, është pak ma nëryshe, por kohës për jalojmë në gjitha. Po ajo qka është kunë me adhimshme me fitu, është kunë edhe, do thonë edhe me zërshme me humbë. E ta është unë i bëj apel, apeloj të gjithë populli shqiptarë, që trashëgimia kulturore, dhe i në UNESCO atje, në shkonë në përmes mediume folklorike. Ajo është e jona. Unë e kumë pasë edhe një rast në Amerikë, edhe kur kom shku në Universitet Harvardit me këndu, ata këndëshin, a i pikajt, i Kolumbije, këj tha, why you from, thash, I'm from Kosovo, Albanezo, thash, yes, kërë këmë kënu i Kosovo i në anajime, i Shqipërio i në anajime, në monitor i këmë pasi kanë qenë përmi 5.000 njerës të re aplauz, të gjitha komunitetet, dhe aty e kanë pranu, sepse do këtë zakonet, veshja e ka bot vetën, edhe isha vesh me një sharkijat. Do të thotë, muzika jonë është shumë e lashtë, veshja jonë është shumë e lashtë, dhe ju bëj apel, breza u tri që ta dojnë dhe mës ta humbin, as veshen, as kongën. Thashtë edhe njerë, se cila trevi ka kongë të vetë, as zërë të vetë, por do të thotë, është zërë me i gjithë ata, ajo rënje tonë, as jë thojnë, është zërë me i gjithë, sepse
Për Naimin, kem pas disa herë, kem njerëz më afër, se nuk është 20 km largësi. Kom pas njerëz po, nuk kom mujtë mu lidhë me këngëtarë si kur lidhëm na, sepse duhet, ku të hishëm këto punë, duhet me hi mënyrë profesionale. Do të thotë mënyrë baritore, drejt e profesionalizmi, kemi shku gjithmonë. Çka kemi lëshu ashtu që duhet. Edhe për të thëmë me një përgjësi, dej në akademi nuk mundet me erëzu kërkush. Se konga në të arëzoj njërzit. Po, duhet me eknu kus mundet me të arëzu kërkush. Më përqen shumë kjo pjala, duhet me njës nga ajo baritore. Po, lashësia. Do me thënë, duhet folklorin me gjurmur nga rënjët, dhe të shifet se po, pra. Qëfar tradite kemi ne dhe qëfar folklori të pastër dhe të mirë. Më në pe i kësaj dhome, po flasë një vjallë të madhe. Një ketë Dardani ka qenë për shkopi kishës e lire a fërnishit dhe i ka ra fyllit që o qujtë okarin. Po. Dhe e ka shkry himni në gjuën latine. Damadus do të thotë që mjerë ishtë tash poruhet në Vatikan. E kanë gjetë këta muzikologët. Fatëmarsisht për kombit tonë. Po thonë baritore sepse jemi pelazgë Dardani i lirë, jemi shumë të lashtë. Kur kemi qenë në këtu, s'kanë qenë kur njëftë këtu. Edhe është e jona, fylli, qyftelia, lahuta është e jona. Ka më arë që lahuta, ka më, do të thotë historia, ka më dalë që edhe lahuta edhe fylli, si të thosh, okarina është aj që e ka maru një ketë Dardani, ma së pari është ajo. Edhe i përgëzoj, po mos të ndalimi edhe njëherë ju përgëzoj për emisionin, mos të ndalimi, është lodhje për ne, dikush mendon, por jo na do t'i trashigojmë brezat e që vinë kanë me na vlerësu punën tonë. Dhe ju një modë zoti si familje, ju një modë zoti si televizion, i një ka boni shumë komtare, ju doket, po ju apeloj që mësë ndalë një dhe ju. Ne në vetë falenderojmë shumë se kjo fjalla jo të është do me thënë, kur jemi të bashkuar, kështu si jemi, do me thënë, nuk ka mundësi që të humbet folklori jonë. Ti vetë the pare se ka fillu të zhvillohet tani, po du i falendru këtin e emisione, këtu të ne dhe të ju në Kosovë, se do të klasën mandej me Gjemën e se dhe Gjema ka një emision të tilë, kështu që neve në knash kjo. Pra, kur jemi të bashkuar, jemi të fort. Edhe nuk mendoj se kënga folklorike e juana mund tume, sepse deri sa pranot ti tha vetë, kur keni qenë në Harvarta një kërë fundu, aplaus ka pas. Ashtë ritmike, ashtë e bukur, ashtë pastaj, ne shpesher kemi thënë se me këngën folklorike, me këngën tonë, historia shënohet dhe vëlla, kjo, këtë kur e themi, ndoshta bëhemi banal para teleshikuesve, mirë po, duhet të dimë, njëherë për gjithmonë, se historia më e mirë shënohet në përmjet teleqyftelistave dhe vetë ti, edhe ngelen. A tani se si e shtrebojnë histori, tani e bëjnë histori ku si konvenon, neve tash në konvenon që kjo që e bëjmë ne, tha, pa kur një falë vërdhije, e bëjmë me vullnetin tonë, që ta kultivojmë kënga Shqipe. Të falë ndërë shumë këtë për një, pra ta përqedhim me një këngë. Falem dele.
Që ju vini edhe nga Rugova, sepse kemi pas nevoj në këtë sofer të kemi edhe nga ju zona që të kemi një misa, inshallah të kemi të armen dhe më tepër, sepse në ka interesuar neve kjo mënire këndimit nga Rugova, shpesheri kemi pa instrumente mirë, po mënire të ndryshme, do të nga të regoshtin, qëfar mënire, si me lau pa, përveç me lahutës, sepse ka edhe atjera pësot, se ne thamë shumë mirë tha edhe në veri, ne fillim nga këngët baritore, gjithmonë është filluar kështu. Bilibila ato tekste janë shumë të fortë dhe tani, edhe s'mon të i bëjmë ato tekste të barive të atërshëm. Na tregojnë në mërinë e këndimit nga zona ju e ti nga Rugova. Rugova si zakonisht kanë këndu malësorë që ma tepër edhe me lahut. Janë konë një dy rapsot, janë konë, po janë djetër ata, në konë, nuk janë konë që është afirmum, kanë këndu melodi tradicionale të Rugovës. Kështë që të ato, bile janë në ansomit. Ato kongë që i kanë këtë në malësorë që Rugova, një që unë njëmë nështë apre Rugove, dhe që dhe po një për mundohet me këtë në shumë malësorë që. Ata po e thonë malësorë që, nuk është malësorë që aja. Po përbojnë qefin dhe ti, atje Rugova ka pas njërë shumë që i kanë këtë në malësorë që, tashtë njërë ti përmeni, matë njërë që i kanë këtë në ka qenë në Hysen Kastrati, edhe një fara me lezi. A i ka këtë edhe në ansome të Rugovës, kështu që me thonë rapsot diska si kur, onë e deqonë që ka pas rapsot të mdhejet vjetër, Rugova nuk ka pas, nuk më kujtohet, mu që më ka thonë dikush. Ati Rugova, ma të e për djezët janë morë, kanë qenë me blektor, kohëm dhe vojshme, kanë fillu intelektual të mdhej ka pas. Bile shot jam ka pas edhe atë dhëtar të mdhej, edhe intelektual të shumë. Pens. E unë e si vogël, di dojë nonsë, kish pa kënu ka pak edhe më thaj kënu në i postra me shpjeti, ka kënu doja kështu, dikur ja fillova më qështu, po erë këshmeti, se bjepi këshmeti shkoj bashku, bashku me venë, lautor ka prap që i kënojnë, është Is Murici, nështë e këni po e ka. O, shumë i mirë. E, aj, tash është këja vazhdojnë, ka mosh përbënime të doja, qështu është punë të atje. E, rapsot tri ka, ka pak, po me një kështu me ta thonë drejten që janë, por, nuk janë dhe nështë. Ma si dhe qasë mirë ju qenë bashkëpunim të një edhe me Enverin. Kështu që ju falendroj shumë për këtë emision. Edhe ju jeni të falendroj shumë. Falendroj shumë. Pra ne... Me knasi e këmë pra në ftesë. Falendroj shumë, shumë falendroj. Dërdritore zjorë kërkova
njën veri, rapsodët, sidomos ata që kanë një karrierë të bushme, një karrierë të gjatë në folklor, në rapsodi, është knajtësi dhe gjdoherë ata duhen që prapa të lanë diçka, të lanë një vepër, dhe veprat e tyre mund të ngelin vetëm nëse ata regjistrojnë këngët dikund në ndonjë televizion, ja si kjo oda juën sot që është, ju, si rapsot, a keni incizu, a ju kanë ftu televizionet, sa në Kosovë janë televizionet të interesuara për këngën tuaj rapsodike, flas tani konkretisht? Po, ide. Sepse mund të këndojsh natë e ditë. Po. Por një ditë rapsodi, në qovë se nuk e le veprën e vetë të regjistruar, të arkivuar dikund, nesër, ne të gjithë jemi me shpirt, bashkë me këngën, shkone edhe rapsodi dhe... Ashtu është. Ke, apo s'ke. Sa ju keni incizuar këngët e juaja, sa ju jeni të ptuar në për televizionet në... Flas në Kosovë. Po. Hidajet du të flasë ato që ka po e thuti, sepse konga me të vërtet kur nuk është të incizume, dhe nuk është, ajo do të thotë është gjysë me vdekur. Konga ka pos kantarë shumë të mirë ka treven tonë, por njërisht kanë shku herë edhe nuk kanë lënë konga. Beso, ju i kanë do melodi të thashë dhe njëherë, që me të vërtet ta qojnë vetën atje të kthejnë para 50 vjetën në atë formën, po. E lashtë. Sa i përket punë stime, kjo lufta e mëram që ke, unë ju këmë këndu dhe dëshmorëve shumë, po ju këmë këndu dhe njërzve të ljapsit, pëndes. Do të thonë, njërzve të pëndes ju këmë këndu edhe presidentit Ibrahim Rugova, dhe i këmë këndu profesor Femija Ganit këmë këngë për to, i këmë këndu dhe Baram Kilmendit nejmë, i këmë bo këngën, edhe do të thotë, u këshin hotit, i këmë këndu këngë, edhe atyne do të thotë, po ju këmë këndu dhe dëshmorëve. Ka nërë njëz, unë jëmë për një trejo, punoj edhe nërësim në shkollë, vinë njëz, së po të thëmë me vesh përmi 70 kongë jënë dëshmorëve që i këmë bëtë kësaj luftë. Po gjithmonë e këmë rujtë atë tradicionalin dugazinit. Këmë pasë edhe kongë për trejës Malishevës, bile mu ka përgëzu, më ka thonë ai që e këmë qitë kongën, thëtë ku ma gjithë e bashkë me lodin ti, me se mu ka deshtë me bëat. Unë e kur e përmend, por edhe këtu ku jemi në Tetovë, i keni ato këngë të juve, Dibra i ka këngë, se cila trevi ka meloditë e veta. Por ku mbo këngë? Po çka do të thëmë me të arsytu aty ku the, sepse konga kur puno nuk është e qitne në YouTube, në televizion, ajo është e vdekur. E tash më kanë ardhë, si vjetë, bile më kanë ardhë, ata njerëz, a bënë me malëshu në YouTube. Kongën time, mu ka deshë i kom dikun nja 12 albume janë, i kom gjitha trujtëne, i lëshoj kopjet pa to e rruj, si kur më kone e diska në arhiv, edhe i kom, plus vinë, tash e kem kry bashkë një kongë aty në trev, e kom një shokë i shkru në tekstet, ato du me thonë një kadreja si që, më ka pru dikun përmi 30 kongë a i mi ka pru, mi bjën tekstet, i punoj ka pak se më lidhe në rima, të më duhen ato, por gjithmon e kom rrujt atë autokonin e dugazini trevës time. Po, shepet. Edhe këtu kongë që i kënu mësonte, të gjitha jënë atu të dugazinit atu, dhe të të mundu me prezentu tre vendime. Por, më stojmë, se përpa e ditit internacionalin edhe të Macedonis. Dhe të thotë, Tetovën, si do mos, Tetova është tradicionale, shumë e vjetër, si kur është Vushtria, që është qyteti maj vjetër i Trojur Shqiptarë, dhe Tetova e ho karakterinit. Edhe, kështu që më pyte, kongë të rrujt një tash që rruhen, dhe thot arhiva kryesor është televizioni dhe një YouTube-a, dhe programi si kur e kini ju, që e rruni dhe sigurisht e kultivoni. Po këtu edhe kemi qëllimin ne, se ne nga koha që nga ato momente edhe pa me pas televizionin tonë si televizion, pa mos me e themelu televizion, ne kemi mendu të kemi një otë, por sot jemi të knaqur që në këto atë silen rapsod nga gjitha trevat tona shqiptare, që kamoti ka qenë edhe synimi jonë. Nuk ka qenë
që ne të bëjmë një votë dhe aty të incizohen vetëm këngë të Pologut ose të një zone të caktuar, por ju përgjigjoj shumë. Qëllimi ka qenë nga gjitha zonat qofshit nderuam për këtë. Sot e nderuar, ju në knaqet me këngat e tuja, prandaj ju jemi mirë njohës dhe ne atë respekt që në keni bërë neve, ne në shenjë respekti dhe nderi, dhe asa që edhe në këtë emision, ne do qëndojmë nga një mirë njohje, edhe në këtë mirë njohje, dhe se keni qenë në Tetovë në një emision nga tradita, nga një emision tradicional dhe në emisionin e televizionit Top Estrada, dhe shpresojmë se ne do të takohemi sërish me ju me këngë tjera, me këngë të reja dhe edhe njerë ju falenderojmë duke u dhuruar faleminderit këtë
kjo është e juja, Enver, edhe një për Naimin, në Dikzoni. Enver, falim derit shumë, falim derit juve, falim derit, është të shmushme. Falim derit shumë. Ne dëshërim suksese dhe gjithë mirë atë e jepëzot. Falim derit, falim derit, respekt. Falim derit. Së nderuar, ne këtu të përfundojmë emisionin nga tradita me këto rapsot të mrekullueshëm. Ne me ju takohemi sërish javën e ardhshme, pra edhe njerë misafirët i falenderojmë, dhe si shtam edhe në fillim të emisionit, sepse javën e ardhshme kemi sërish një rapsot, Gjemail Berishën, i cili e përmendëm për arsye se është në këtë grup tani, i përcolli këto rapsot, ne takohemi sërish me emisionin e ardhshëm, pra me emisionin, me misafirin, me Gjemail Berishën nga Gjilani. Pra deri atëherë, miru pafshë. Thank you.
Shot the gun, okay, Maria.